Jemi në studio, në pranverën jemi ndarë, se ra dhe lënsh për blyse, do ta bëjmë kështu ndarës, apo jo? Ndarës, Ardi, jepi. Ok, kthehemi për të vazhduar tani me lënsh për blyse, ashtu si që tham, si që premtuam ditën e djeshme, se do tjetë në minutazh më e gjatë dhe do ndalemi për t'i pritur telefonata tua. E shpërblimi për sot vjen nga asistence përgjithshme rrugore, APR. APR-ja ofron shërbim të asistencës rrugore në rast se vetura juaj mbetet në rrugë, për çfarë do lloj defekti që mund t'ju ndodhë në rrugtimin tuaj, sepse rrugës nuk i dihet kur. APR-ja është në dispozicion t'ju ofrojë asistencë kudo e kurdo 24 orë në shtat për kohën më të shkurtë të mundshme, sa qel e mshel syt. Për gjithë ju që keni bërë plan për pushime, APR-ja dhuron abonim një vjeçar falas për pakon APR Plus që ka mbulueshmëri në territorin e Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut, Malit të Zi dhe Serbisë. APR bart veturën tuaj deri në servisin tuaj të preferuar, qoftë edhe jashtë territorit të Kosovës. Kur defekti është i vogël, mund të menjanohet në vend si asistim në ndezje ose asistim në ndërrim gome. APR do të jetë aty t'ju mundsoj të vazhdoni rrugëtimin tuaj. Pra, kudo ku ju thoni me punë apo për qef, do të ndjeni të sigurt me APR-n, që nëse pa pritmas keni ndonjë telash me veturën tuaj, linjat e telefonit APR-s janë gjithmonë të hapur. Kështu që do t'i kemi, në fakt, po i shohim edhe në prapavit, dhjetra nga vlerësimet e klientëve të kënaqur nga shërbimet e APR-s, ku kryefjalë është shpejtësia e reagimit, shërbimi profesional dhe korrektësia e tyre. Mirë, ne bëhemi gati tani për telefonatat, për të pritur dhe për të parë se kush do të fitoj çmimin, shpërblimin e sotëm nga APR-ja. Kemi telefonatën e parë për sot, mirëmëngjes, kush na telefonon? Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, kush na telefonon? Ju përshëndet, Zoja. Zoja, sërish gjithmonë e para. Zoja, mirëmëngjesi, a ke nisur ditën edhe sot? Mirë, mirë. A je gati për pyetjen? Shpresojmë. Ja, ku jemi? Pyetja për ty është, cili artist ka më shumë transmetime në Spotify, që është platforma muzikore më e përhapur në botë? Është artist i huaj, ndërkombëtar? A, ka opsione? Jo, nuk ka opsione. Mirë, atëherë ju përshëndes, nuk e di. Ja, faleminderit shumë. Përgjigja e saktë është reperi Drake, kështu që vazhdojmë tani me telefonatën tjetër. Alo, mirëmëngjesi, kush na telefonon? Alo. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, jemi një, përshëndet. Faleminderit si anisë ditën sot. Mirë, faleminderit. Si anisë ditën sot. Mirë, faleminderit, jo. Mirë edhe ne, faleminderit. A e gati për pyetjen? Po. Hajde qojmë se çfarë pyetje kemi për ty sot. Pyetja është, kush ka fituar më së shumti çmime Oscar? Është aktor në fakt, personazh. Cili personazh ka fituar më tepër çmime Oscar? Nai. Opcion, ako nëj? Nuk ka ndo një opcion. Jo, nuk e di. Nuk e di. Kemi edhe pak sekonda apo jo, se mbaruan, mbaruan. Atër është Walt Disney, ai që personazhi që ka fituar më tepër çmime Oscar. Faleminderit shumë për këtë telefonat, ndërkohë që presim telefonatën tjetër për të parë edhe shpërblimin e parë për sot, se jo. Alo, mirëmëngjesi, kush na telefonon? Mirëmëngjesi, a kemi dikën në linjë, kush na telefonon? Okej, presim telefonatën tjetër, çohim se si kush do t'jetë në linjë. Alo, mirëmëngjesi, kush na telefonon? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Barda nga Lipjani. Fale edhe njëherë emrin. Barda nga Lipjani. Barda, si a ke nisur ditën? Faleminderit, jo. Mirë edhe ne, faleminderit. Gati për pyetjen, do vazhdoj të shohim se çfarë ka rënë për ty. Të e kishim ditën e djeshme, unë po rrotulloj edhe një herë, falni për këtë gjë.
Ja, ku jemi. Atëherë, cili shtet ka fituar më shumë kupa botërore në futboll? Brazili. Brazili është e saktë, Barna. Është e saktë, ke fituar çmimin nga APR-ja, do të kontaktoj më njëherë mbas emisionit. Faleminderit shumë për telefonatën. Mirë, kemi fituesen e parë për ditën e sotme, shpresojmë të tjera. Vazhdojmë me telefonatën tjetër. Mirëmëngjesi, kush na telefonon? Alo, mirëmëngjesi, kush na telefonon? Alo. Alo, dëgjoni, kush na telefonon? Yusifi Kamenicës. Si jeni, si ja keni nisur ditën sot? Bukur, bukur, jo. Ok, mirë, faleminderit. Ja, vazhdojmë me pyetjen e radhës. Hajde, unë. Cila është kronja e katërt e alfabetit grek? E radhës. Alfabetit grek? Edhe njerë? Alfabetit grek? Po, alfabetit grek. Po, zotin, asë alfabetin grek se disë, jo të dija. Vjen keqë. Mbaruan sekondat, përgjigja e saktë është Delta, faleminderit shumë për telefonatën. Vazhdojmë me telefonatën e radhës dhe pyetjen tjetër. Alo, mirëmëngjesi, kush na telefonon? Mirëmëngjesi. Feridja. Feridja, si ja nisë ditën sot dhe unë po bëj gati me njërë pyetjen. Mirë shumë. Pyetja për juve është: aureolin është një nuancë ngjyre, e cilës ngjyrë në fakt? Aureolin. Edhe një, edhe... Aurelin. Po, aureolin është nuancë e cilës ngjyrë? Vjollës? Nuk është e saktë, edhe sekondat mbaruan, është e ngjyrës së verdhë. Faleminderit shumë për këtë telefonatë. Vazhdojmë me telefonatën tjetër dhe bëjmë gati për pyetjen tjetër. Alo, mirëmëngjesi, kush na telefonon? Përshëndetje. Përshëndetje, kush na telefonon? Miria. Miria, si janë nisë ditën sot? Mirë shumë, me juve shumë mirë. Faleminderit shumë, vazhdojmë me pyetjen për ty. Cili vend evropian përjetoi shkallën më të lartë të rënjes së popullsisë nga 2015-a deri në 2020-ën? A ka opsione? Nuk ka opsione, më vjen keq. Italia? Italia jo, nuk është e saktë. Kemi edhe pak sekonda ose nuk quhet kjo përgjigje. Kina? Jo, është vend evropian, faleminderit shumë për përgjigjen, përgjigja e saktë është Lituania. Faleminderit shumë edhe për telefonatën. Vazhdojmë tani me telefonatën tjetër. Alo, mirëmëngjesi, kush na telefonon? Shkurta nga Prishtina. Shkurta, si ja keni nisur ditën? Mirë, faleminderit, mirë jo. Mirë edhe ne, gati për pyetjen për ty. Shumë të vështira, na i keni bo pak sa pyetjet, eh? E kemi kompliku pak ditës sot. Edhe kjo më duket se është e komplikume, po ta shohim. Cili planet në rrugën e qumshtit është më i nxeht? Hajde shkurta. Edhe pak sekonda. Jo, s'kam përgjigje. Urani? Jo, nuk është e sakt, është Venusi, por faleminderit shumë për telefonatën. Mirë, vazhdojmë me telefonatën tjetër, po ju paralajmëroj që pyetjet janë pak më të rënda kësaj radhe, po e bën më interesante dhe besojmë mësojmë gjithë së bashku, mësojmë gjëra të reja, kështu që vazhdojmë presim telefonata tuaja. Shohim kush na telefonon tani. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Kush na telefonon? Xhelili. Xhelil, si ja nisë ditën sot? Më ndërprerë lidhja gjemirë, besa. Po, ju ndërprerë, tashmë kemi më te përkohë dhe jemi në regullë edhe me linjën, gati për të vazhduar pyetjen tjetër. Një që i keni vështërsu pyetje, se nuk... Ma mira, po? Normal. Ashtë, të qojnë se qëfar pyetje kemi për ty.
Mermerat e Partenonit ndodhen në mënyrë të diskutueshme në cilin muze? Muzeun e Luvrit. Nuk në... është sakt edhe një opcion, po ta jap se ke pak sekonda. Veç edhe një herë pyetjen, po. Mermerat e Partenonit ndodhen në cilin muze? Partenonit, Greqi. Partenonit. Jo, nuk është sakt, janë në Muzeun Britanik. Faleminderit shumë për telefonatën dhe për përgjigjen. Miropafshim, vazhdojmë me telefonatën tjetër nëse e keni. Okej. Okay. Mirëmëngjesi, kush na telefonon? Bukuria nga Kamenica. Bukuria e gati për pyetjen radhës? Po, nëse shpresojmë ja qëllu. Patjetër. Cili planet ka më shumë hëna, Bukuria? Më shumë hëna? Po. Marsi? Nuk është sakt, ke edhe pak sekonda. Për një opcion tjetër? Jo, nuk është sakt, është Saturni. Gjithsesi, të falenderoj shumë për këtë telefonat. Vazhdojmë të kemi vetëm një shpërblim për ditën e sotme, presim se kush do të fitojë të tjera. Presim dhe telefonatën e radhës. Mirëmëngjes, kush na telefonon? Alo, mirëmëngjesi, kush na telefonon? Mirëmëngjes, Nuria nga Peja. Nuria, je gati për pyetjen? Po. Shohim. Pasera kjo, na falni. Ja, ku e kemi, shohim se çfarë pyetje kemi për ty sot. Cila kompani e makinave sportive prodhon veturën me numër 911? Cila... Edhe i herë për sëritet, lutëm. Atërë, cila kompani e makinave sportive prodhon veturën me numër 911? Ose 9001? Ferrari. Nuk është se sakt, po është aty afër Ferrarit. A kemi sekonda në dispozicion? Mbaruan sekonda të Porsche. Faleminderit shumë për telefonatën, më vjen keq. Për, është Porsche-a. Porsche-a, e thash mirë e gjia? Oke, okay, Porsche, mirë. Vazhdo me telefonatën tjetër. Kush na telefonon, mirë mëngjesi? Mirë mëngjesi, ju përshëndet Vaidja nga Prishtina. Vaidja, mirë mëngjes, gati për pyetjen, besaj, apo ja? Besaj. Të e kishim... Na qëllojnë këto të ditës së djeshme, edhe pse së ndëgjua mirë, po prapë, për qënë korekt, po përzi edhe përshoh një pytje tjetër. Ja, ku jemi. Sa minuta janë në një javë të plot, është pytja për ty. Ja, nuk e di se këmë përgjitës në herë. është një numër shumë i madhë, në fakt. është 10.080 minuta. Faleminderit shumë për telefonatën për sot. Oke, okay, vazhdojmë me telefonatën tjetër. Alo, mirëmëngjesi, kush na telefonon? Alo? Alo, mirëmëngjesi, kush na telefonon? Mirëmëngjesi, Nefisa nga Prishtina. A jeni gati për pyetjen? Po, gati jam. Oke. Okay. Edhe kjo e ditës së djeshme, po më qëllon. Po, e ndroj, po e për... Atëherë. Me që kam qënë qëllën këtë piti tjera, vazhdojmë me këtë këtu. Cili reper i New Yorkut i nominuar për Grammy vdiq në prill të vitit 2021? Jo, s'kam përgjigje. Nuk e ke përgjigje. Ok, atërë përgjigja e sakt është DMX, reper i nominuar për Grammy, cili vdiq në prill të vitit 2021. Kemi telefonatën e fundit për ditën e sotme, alo, mirëmëngjes, kush na telefonon? Ok, po presim për telefonatën e fundit. Kemi... Po, kemi shpërblimin nga APR-ja, vetëm një shpërblim e kemi fituar për sot, shpresëm që telefonata e fundit tjetë me fatë. Alo, mirëmëngjesi, kush na telefonon? Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Kush na telefonon?
Aferdita. Aferdita, jemi telefonata e fundit dhe gati për pyetjen. Gati. Cili vend ka jetgjatësinë më të lartë në botë? Pra, jetgjatësinë në numër të popullsisë, njerëzit të cilët jetojnë në këtë vend jetojnë më gjatë se njerëzit e tjerë nëpër botë. Okej, sekondat. Edhe një herë? Indi, ndoshta. India, jo, nuk është e saktë, mbaruan edhe sekondat, është Hong Kongu.